Mipo nuk ishen në atë formën original. Kjo nuk e se kam cekën, se gjini nuk duket në formën original. Asë njëherë së në shenë. Pse? Pse fjala gjinë Allahu subhanahu wa taala ka cekë, se ajo është nuk duket. Ka mundësi me pa në formë qeter. Formë njeri jutë. Formë qenit. Formë gjarpënit. Formë kalit. Kësë do një formë qeter pa marë parasysh. Se ajo ka mundësi për shumë me marë. Formën, edhe formën njëri ju të mundët me marë. Rasti maj mirë është, në betejën e Bedrit, Iblisi e cilë e mori formën e, kujle i kujtohet? Hajde. Si e ka pas emnin, ai personi për të cilin e ka, e Iblisi e ka marë formën e ti, kujle i kujtohet? Surakat ibn Malik. Surakat ibn Malik. I cili e mori formën e ti, Allahu subhanahu wa taala, në surat Enfalit, e ceket. E ceket surat Enfal, me ajet, i dhe zejen e lehumu shëjtanu amalehum, wa kale la galibe lekum ul jom, wa inni gjarun lekum, felemma te ra el fejaten, nekas ala akibeji, wa kale inni beri um minkum, inni e khafu Allah. Që kjo është me thonë? Që kjo është ajeti i cili të regon se shejtani kër i ka pa me lachet, ka thonë, unë distancom, largom për juve. Dhe është lanë në hikje. Edhe ka thonë, unë e shë, ju atë që ka nuk eshin. Edhe në rastin, kër kanë dashtë pegamberin se Allah a.s. me vra, është paracit në një form njeriut plak prej nejdit. Ka ndonë dhe rasti ku shejtani ka marrë formë, iblisi ka marrë formën në njeriu, i cili edhe ka qenë në prezencën e tinve. Si prezent, thuhet se, hadithojnë kujtohet, se shejtani mësi që ka, mësi disa prej njerëzve e kanë kapën, kanë dashë të ndalojnë, që t'hike prej betes Bedrit, thuhet se e ka marrë atë personin e ka përplas, edhe ka hikë drejt në detin e kuq. Kjo është dhe me thonë për rasti ku shejtani ka marrë formën, Iblisi e ka marrë formën e liut, dhe ata kanë mundësi të marrën forma ndryshme mirë, po në formën originale nuk mundët askush mi pa përvecë Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe kujna dhe Allahu subhanahu wa ta'ala tja zbuloj këtë sekret, këtë gajt. Përmendë të hoqë, dhe të një të formave cilët e marrën gjindë, shpesh i të gjendë dhe të dhe për i pleqëve dhe të formën e cjapit. Dhe për një për atyre kafshëve cilët mas shumë të jetu në transferohet, a ka me simbolik kjo, apo? Jo, në shumën e rastëve ka ardhen në formën e gjakën dhe formën e qenit. Pse, se në hadith ka ardhen el kelbul aswad shejtan, qen i zi është shejtan. Edhe formën e zez, zakonisht qeni ka qen të zi, komplet, për atë dhe ka këto urdhë për mu vra këtë qen, për më vra, se është shejtan. E mu më kujtohet një prej rasteve, këtë se e lidhe me provojen, për të lezun njojnë të rukje, edhe më tregon një personi jafër i ti, thet një nëtë prej natëve, thet, e pa vetin, thet, pashtyre. Edhe i theke vetit, kush jeti të ke? Se nuk e shike vetin në fëtyr, nuk e shike fëtyre në vetë në pashtyre. E tha, indegjoj, tha, qenë duke li. Tha, që këto tha janë shok të mi? Që tha, këto janë shok të mi? Këto është që një jemi. Kjo është. Edhe mu më kujtohet, i rast, një qenë i zi, seher mlek. Sëfëhan Allah. Kur kun nuk le, vetë mua. Nuk e lek e kërkan hiq. Vetëm mua. Kjo është, nëse është, qenë i zi është, shetan. Pse bashkë formën e zezë? Forma e zezë është simboli tinve dhe fuqia e plot. Se shetani zakonisht nuk ka livizit gjatë ditë, sikur që ka në hadith. Kur përëndon didhin, atëherë ata shpëndahën. Pra në hadithin ka orë pegamiri sasam, kur të përëndon didhin, bëdhën i dera, të shimë në zjermin, nësi leni thmit me dalë, më lani ente, kështu me rallë, Në atë kohë shpëndahën. Pse? Se jetë e tinve është natën. A keni pa personi i cili është i smut për këtinve smut, a i
Këtë natën rre. Si kalon sabahin, namazi sabahit, ai flan. Gjithë ditën flan. Natën qut, gjithë ditën flan. Kjo është një prej simptomeve se ky person natën e ka ba. Ka ba jetë, ditën ka ba gjunë. E kjo është, domethënë, ajo pse cilët prej kafshëve, domethënë, më shumë ti e merr formën e tij. Gjarkni ose qeni. Mirë po qeni, hadith ka ardhën edhe ka ardhë për vrasin e tij.